Numri të burgosurve me COVID-19 ka ardhur në rritje gjatë ditëve të fundit, duke krijuar një situatë shqetësuese në burgun e Shënkollit në Lezhë, i cili është përcaktuar si vend karantinimi dhe trajtimi për këta të sëmuar. Sipas të dhënave, aktualisht janë mbi 20 të dënuar të prekur nga koronavirusi, teksa 5 prej tyre janë në gjendje shëndetësore më të rënduar dhe po trajtohen në mënyrë të specializuar në dhoma të veçuara. Në shërbim të infektuarve me COVID-19 është vend stafi mjekësori Burgut, ndërsa në Shënkoll trajtohen të burgosur nga të gjitha burgjet e Shqipërisë, që nga fillimi i pandemisë dhe deri më tani janë prekur nga koronavirusi një numër i konsiderueshëm të burgosurish, ku nuk kanë munguar as fatalitetet. Në burgun e Shënkollit në Lezhë është vënë në dispozicion një godinë veçantë dhe prej muajsh aty trajtohen të burgosurit e prekur nga COVID-19.